Zoti Hoxha, mirë mbrëma dhe faleminderit që jeni drejt për drejt në ABC News. Mirë mbrëma, këtë në qemi. Zoti Hoxha, sot një delegacion me personalitetet drejtësisë amerikane vizituan SPAK-un ku takuan sigurisht me kreun e këti institucioni, Altin Dumani, por si e keni lexuar ju këtë takim të tyre me kreun e SPAK, Altin Dumani? Nuk ishe e parë që përfaqësues të drejtësisë të Shteteve të Bashkuara të Amerikës në kuadër të vizitave të herpasershme që ata bëjnë në Republikën e Shqipërisë, patjetër që takojnë edhe drejtuesin e prokurorisë së posaçme. Kjo patjetër që mund të lexohet dhe ashtu duhet të lexohet si një mbështetje drejt për drejtë e Shteteve të Bashkuara të Amerikës drejt strukturës së posaçme antikorrupsion dhe drejtuesit të saj, zoti Dumani. Nuk ishte e rastësishme që edhe vetë përfaqësuesi më i lartë i politikës së jashtme, sekretari i shtetit, zoti Blinken, Antoni Blinken, kur vizitoi Tiranën, midis të tjerëve në zyrtarët e drejtësisë shqiptare që takoi, ishte edhe drejtuesi i prokurorisë së posaçme. Prokuroria e posaçme dhe komplet struktura së bashku me byron kombëtare të hetimit, por edhe gjykata e posaçme dhe gjykata e apelit e posaçme, janë një investim i Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe i Bashkimit Evropian, dhe si e tillë, pa tjetër që kanë mbështetjen e tyre maksimale. Kështu mund të lexohet, kështu duhet lexohet nga të gjithë juristët. Por, zotë Hoxha, përveç mbështetjes që në fakt Shtetet e Bashkuara të Amerikës i kanë dhënë gjithmonë drejtësisë së shqiptare, gjë që tregohet në fakt edhe nga ky takim i sotëm, por edhe ndarjes eksperiencave të tyre me kreun e SPAK, Altin Dumani. A mendoni se ata kanë ndarë apo kanë sjellë edhe dokumenta të rëndësishme përsa i përket hetimeve të nisura për personat e shpallur nën grata tashmë nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, siç është edhe Berisha, pasi ky takim vjen në një kohë kur SPAK ka nisur një hetim pasuror ndaj Berishës dhe gjithashtu vetë Berisha nesër ka paralajmëruar një protest kombëtare ku një nga kauzat e kësaj proteste është edhe lirimi i zotit Berisha nga aresti shtëpiak. Duhet thënë dhe duhet kuptojmë diçka që në marrëveshja për ndihmën e ndërsjellë të juridike dhe të ekstradimit është ndër të vetme që kemi të Republikës së Shqipërisë me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, është e vitit 1931 dhe më pas ka hyrë në fuqi në vitin 36 dhe është nënshkruar nga Medi Frashë dhe më pas është rifreskuar në vitin 2022 në Mosgaboj. Në këto kushte, Shtetet e Bashkuara të Amerikës me Republikën e Shqipërisë kanë një marrëdhënie të ndërsjellë edhe të ndihmës juridike. Por duhet kuptojmë diçka që letër porositë, pra të gjithë kërkesat për ndihmë juridike, qohen nëpërmjet letërporosive dhe letërporosit nuk sillen personalisht nga përfaqësuesit apo nga prokuror apo nga drejtues të cilët mund të vizitojnë Republikën e Shqipërisë, ka një rrugë protokollore dhe zyrtare se si vinë letërporosit dhe se si ekzekutojnë ato, ato vinë nëpërmjet Ministrisë Drejtësisë dhe në pas shpërndahen në prokurorinë e përgjithshme dhe në prokurorinë e posaçme. Pra unë nuk besoj që këta zyrtarë të drejtësisë kanë sjellë sepse do të përndryshe dhe të shkele ligji procedurial, me gjitha të prezenca e tyre, pa tjetër që në kupton të gjitha letërporositë e nisura nga prokuroria e posaçme në drejtim të Shteteve të Bashkuara, të gjitha do të kthehen herët apo vonë së bashku me materialet që do t'i vinë në ndihmë drejtësisë shqiptare. Zoti Hoxha, një tjetër vendim i rëndësishëm është edhe ai i gjykatës së lartë për ngjarjet e 21 janarit, por çfarë pritet të ndodhë me këtë dosje tashmë edhe nga SPAK? Tani më me zbardhjen e vendimarrjes së gjykatës së lartë, ajo që ishte shpallur më herët dhe tani është zbardhur, është bërë pjesë e akteve të cilat do të vinë pranë prokurorisë së posaçme. Në këto kushte, sipas vendimarrjes së gjykatës së lartë, prokuroria e posaçme është e detyruar që të regjistrojë procedimin penal dhe po sipas vendimarrjes së gjykatës së lartë është e detyruar që të regjistrojë në regjistrin e personave ndaj të cilit do të zhvillohen hetime i emrin e ish kryeministrit Sali Berisha, emrin e ish ministrit të punëve të brendshme zoti Lulzim Basha dhe emrin e ish drejtuesit të gardës së Republikës Andrea Prendi, për kryerjen e veprës, të dyshuar për kryerjen e veprës penale të vrasjes me dashje.
më pas duhet të bëjë dhe sipas vendimarrjes së gjykatës së lartë, duhet të përcaktojë sipas një akti ekspertimi të ekspertëve kriminalistë, nëse audio përgjime dhe video përgjime të Andrea Prendri, pra ish komandantit të gardës së Republikës, janë origjinale apo jo. Nëse janë origjinale, patjetër që hetimet do të marrin një drejtim pozitiv dhe dosja e 21 janarit përfundimisht do të marrë drejtsinë dhe qytetarët që kanë humbur jetën apo që janë plagosur, sepse duhet të thënë që ka pasur edhe disa qytetarë të cilët janë të plagosur, përfshirë edhe një gazetar, pas shumë vitesh do të marrin drejtsinë e merituar. Zoti Hoxha, dua të flasim edhe për një lajm të fundit që tashmë është publikuar në të gjitha mediat. Vajza e Linda Ramës, Rea Gjillari, ka hedhur në gjyq kreun e Partisë Demokratike, zotin Sali Berisha, por gjithashtu edhe 6 deputet të tjerë të opozitës për shpifje. Si e shikoni ju këtë proces gjyqësor, duke patur parasysh që Rea Gjillari po hedh në gjyq kreun e Partisë më të madhe opozitare dhe gjithashtu 6 deputet të tjerë të Parlamentit të Shqipërisë për shpifje? Pa tjetër që është në të drejtën e saj ligjore dhe kushtetuese që të ushtrojë në përmjet kërkesë padisë, duhet të në kërkesës penale në gjykatën penale, duke paditur ish kryeministrin dhe njëkohësisht kryetarin e Partisë Demokratike dhe disa deputetë për shpifje. Pa tjetër që në qoftë se gjykata do t'a gjejë me vend, do t'i deklaroj këta fajtorë dhe duhet të bëhet e udhës dhe duhet të bëhet të praktike tashme, që çdo person i cili ngre akuza apo diçka tjetër që e përdor në media, duhet jetë, apo edhe në të forumet të tjera publike, duhet jetë mbështetur në prova. Për ndryshe, përbën shpifje dhe është një vepër penale e cila dënohet nga koti penal. Nuk ka rëndësi se dënohesh me gjobë, apo me burgim, rëndësi ka që të deklarohesh fajtor. Në këto kushte, demokracia shqiptare duhet të zërë mend, pasi nuk është më një demokraci e rele, ta themi, është një demokraci e cila ka kaluar më shumë se 3 dekade dhe po vjen në dekadën e 4. Në këto kushte, të gjithë personat të cilët gëzojnë një hapësirë publike, duhet të përdorin fjallën për informim dhe jo për dezinformim. E shikoni ju një proces të fituar nga zonja Gjillari, pasi duhet patur parasysh se Berisha është hedhur në gjyqje dhe në proceset e tjera për shpifje dhe i ka humbur ato? Të nuk duhet ta themi, sepse këte nuk mund të paragjykojmë çështjen, për ndryshe për çfarë duhet ketë një proces gjyqësor në gjykatën e Tiranës, se e përfundojmë në këtë studio, në këtë intervistë. Pa tjetër që gjykata dhe të marrë në konsideratë të gjithë aktorët dhe faktorët, të gjitha provat shkresore, por jo vetëm, dhe në pas dhe të dalë një vendimari e cila është e ankimueshme. Dhe deri sa të shprehet gjykata e apelit, çdo kush si pas kushtetutës e Republikës e Shqipërisë dhe Konventës Europiane, drejtave të njeriut, rezumohet i pafajshëm. Në këto kushte, pa tjetër që shanset zonjë Gjillari mund të jenë të mëdha për ta fituar procesin gjyqësor, për këtë duhet ta thotë gjykata. Sot, zoti Hoxha, u zhvillua një tjetër seancë për çështjen e Gërdecit, ndërkohë që seanca tjetër e radhës është lënë për në 17 korrik. Ish ministri i mbrojtjes Fatmir Mediu e konsideroi këtë proces si një proces absurd. Por, zoti Hoxha, si e lexuat ju këtë proces dhe çfarë mendoni se do të ndodhë, le të themi, në procesin e radhës, apo çfarë do të bënte që kjo çështje të zbardhej, apo në fakt familjarët e viktimave të arrinin të merrin më në fund drejtësi? Në radh të parë, zoti Mediu duhet të jetë i lumtur që sipas standardit të SPAK-ut të mund të flasë përpara derës së SPAK-ut. Pjesa dërmuese e ish ministrave apo edhe ish drejtuesve politike apo aq më tepër edhe disa ish bashkiakëve apo edhe bashkiakëve nuk e kanë mundësinë që të flasin të lirë para derës së SPAK-ut, pasi shumica dërmuese tyre janë me mas sigurimi arrest në burg dhe vetëm shumë pak janë me mas sigurimi arrest në shtëpi. Ndërkohë që ndaj zotit Mediu gjykohet tani më, pra është marrë si pandehur dhe gjykohet,
për shpërdorim dhe tyre ku kanë betur të vrarë, për nuk bërë fjallë se pas kanë shpërdoruar fonde publike dhe pune madhe, sepse si që bërë e modës tani, po kanë betur të vrarë 26 shtetas shqiptarë të cilët gjaku i tyre pa tjetër që kërkon drejtësi. Në këto kushte, nëse Zoti Mediu është i lirë, ka të paktën, unë këshu e shikoj, ka një standart të dyfishtë përsa i përket masës sigurimit, sepse Zoti Beqja mund të prish hetimet dhe Zoti Mediu nuk prish ka hetimet, të paktën këshu gjykohet. Në këto kushte, ky është mendimi përsa i përket masës sigurimit. Përsa i përket ardhshmërisë të procesit, besoj që prokuroria e posaçme ka ngritur një akuzë e cila mund të qëndrojë dhe gjykata e posaçme mund ta deklarojë fajtor për veprën penale për cilën ai akuzohet. Dhe në pas një letë që të shprehet dhe gjykata e apelit dhe të ekzekutohet vendimi i disaj. Në këto kushte besoj se do të ketë një deklarim fajtor dhe besoj që ky person do të marrë atë që meriton. Megjithatë, ky është mendimi im dhe ngjelen për të parë më lehtë. Zoti Hoxha, të falenderoj, kënaqësi ju kisha drejt për drejt në ABC News. Kënaqësi si gjithmonë.